e projektuar për të shërbyr si atraksion turistik për zonën përëndimore të qytetit të dursit, kodra e curilave, e cila shtrihet në zonën fundore të qytetit sa po kalon bryllin, jo vetëm që nuk arriti të shëndërohaj në një nga hapsirat piktoreske të qytetit, por tashma jo shërben si makth për këdo që kalon poshtë saj. Më të ekspozuar ndaj rezikut janë bizneset që operojnë për gjatë kësaj kodre, ku edhe si pasoj e eksperiencave të kaluara të janë bërthyër për nga Afrika si pasoj e stinës sëreshjeve e cila është në prag. Gjatë një vëzhgjemi të kryer sot me kameran ton në kodrën e curilave vumëre se aty endë është prezent sasia e dherave të rënd disa muaj më parë. Për gjatë stime së verës, kush pati mundësin të sho, se si është ka të kjo kodër në një përrua balte. Ndërko që ende nuk ka një plan për rehabilitimin e plot të saj, institucionet qëndrore dhe vendore janë mjaftuar me mbjeljen e më shumë se 100 pëmëve, kryesisht shkure para disa muajve. Realiteti ka të reguar se rëshqitet masive të kësaj kodre kanë marë për para gjithë shka të mundshme. Rëshqitja e faqeve të kodrës së curilave për shka këtë shirave ka ndodhur thuajse gjdo vit, që nga vitë 2007. Rëshitet e fundit ka ndodhur pikërisht në atë shpat kodre, ku dy vite më parë u ndërmorën punimet të gjithanshme, jo vetëm për konsolidimin e zonës dhe evitimin e rëshitjeve, por edhe për ta këthyër zonë në një hapsir rekreative në formë shëtitore për banorët e dursit, ndërsa sot, bizneset, drejtuesit e automjeteve dhe banorët e zonës, luten për më pak rëshjeshiu, pasi në të kundërt, i njëjti fat pritet të ndjek në filimin e investinës së vjeshtës këtë zonë e cila nuk po gjënë qëtësi për më shumë se dy vite.